Na, kur jemi tek ikja e punëtorëve nga vendi, në fakt desha të pyese, sa ka interesim prej të rinjëve që të punojnë në sektorin e ndërtimtarisë? Okay. Dhe vidhëm vetëm në pjesën e zotërisë, të qështja e shportës të qytetarit dhe të rroga minimale dhe njëherë e thektaj. Është emergjente që ne të bëjmë një liberalizim të pagave me rritjet që kanë ndodhur dhe unë mendoj se çdo pagë minimale e cila do të jetë në 1000 euro bazë, atëherë ne po rrezikohen shumë dhe të jetë si apel dhe si thirrje sepse ne po se bon nuk do të ngelim asnjë në Kosovë. Këtë të jap me një siguri të plotë, e para. Pjesa e dytë të sigurimit. Edhe në qoftë se kanë sigurime shoqërore, edhe në për institucion, edhe në për kompanit private të punëtor, kemë një problem tjetër që në paracitë të realizimi asaj kontrate, sepse kompanit të sigurimeve në Kosovë nuk kanë zhvillu polisat e sigurimeve të shëndetit, ose të shëndetit, ose rrezikut në punë, po janë marrë vetëm me TPL plus, dhe ka, ke mangësi në këtë lami, ke mangësi të madhe. Andaj edhe në qovë se ti ke siguracion për ta realizuar në një kompani sigurime, atë siguracion të punës e ke me vështërsi, sepse ata nuk janë zhvilluar edhe vetë kompanit e sigurime në këtë lami. Në më të ke mëngjecje zingjirore të proceseve që po flasim, sepse këtu nuk po funksionon zingjiri ligjor në të gjitha sektorët për të cilët i ceku më lart. Dhe çështja e të interesuar në sektorin e ndërtimtarisë të të rinjeve, ne kem bërë së bashku me USAID-in, me Gizin Gjerman, kem hapë dhe workshope të punës për t'i kualifikuar të rinjë në sektorin e ndërtimtarisë, po jo vetëm të ndërtimtarisë, po aty ndërtimtaria ka një gamë më të gjerë kur përfshihen domethënë pjesa e ndërtimit, pjesa e inxhinierisë, pjesa e elektros, ujit, rrymës, tjera, kanalizimit dhe të gjitha. Të gjithë të rinjt kanë pas interesim vetëm të vinë për këto workshope, të marrin një certifikat që janë të aftë për ta bërë atë punë, për arsye që ajo certifikat ti shërbej në vendet e tjera në tregun e lirë të punës në Kroaci, Sloveni dhe Itali. Jam në rrjedhë sepse jam antar i shoqatës së ndërtimtarëve, po i bëjmë mbi 16 vite që i përfaqësojmë shoqatat e ndërtimtarëve dhe jem në rrjedhë të përditshme të rasteve që po ndodhin ikjet masive e të rive në sektorin e punës, sidomos është e lehtë në tregun e lirë në Evropë, në përgjithësi të gjesh punë në sektorin e ndërtimtarisë, se Evropa vetëm se tani ka shpreh haptas interes për t'i marrë të gjithë ata që janë të aftë në tregun e punës, në sidomos në sektorin e ndërtimtarisë dhe sektoreve tjetra. E tha edhe zotëria më herët, sepse tani më nuk po ikin vetëm ata të papunë, tani po ikin edhe kuadrat. Kosova ka kuadra, po ikin mjek, po ikin polis, po ikin njerëz tjerë, po shkojnë në Evropë, po shkojnë në Kanadë për një jetë më të mirë, për një jetë më të sigurt, dhe ne po heshtim, ne po flenë, dhe po Kosova ka mjaft punë, si në sektorin e ndërtimtarisë, bujqësisë, agrokulturës, minierave e gjitha tjera, po në qoftë se ne nuk ndërmarrim me urgjencë, sepse mos ta shohim vetëm politikën si biznes, për të përfituar në Kosovë, cila fatkeqësisht ka ndodhë dhe po ndodhë, po ta shofëm edhe punën, profesionin, si biznes për të jetuar një jetë të dinitetshme, atëherë ne po rrezikojmë edhe herë po e ceki, paga minimale në qoftë në Kosovë nuk do bëhet brenda 3 muajve të ardhshme 1000 euro paga bazë, atëherë ne rrezikojmë nga muaj janar do të jemi prapë në kontakt të drejt për drejt me juve dhe do shifni sepse Kosova do hinë në shkollën e rrezikshmëri se lartë ku do mungon në çdo sektor do ketë mungesë të punëtorëve për tregun e punës. Zotri Morina, për me statistikave që keni jo që nga fillimi vitit, pra sa punëtor kanë vdekur në vendin e tyre të punës?
Në vitin 2023 ne kemë vetëm 6 raste të cilat kanë vdekur në vendin e punës në sektorin e ndërtimtarisë, po pra. Edhe fatkesisht është i lartë, sepse po flasim për jetë njerëz, por duke krahasuar me vitin para prak, është edhe vetëm 3 mujori i dytë i fillimit të vitit, edhe ka qenë kohë kur ne pothuajse kanë qenë edhe 50% të mbyllur kantierët e ndërtimit. Por është mjaft i lartë për shkak të sigurisë në punë, është mjaft i lartë. Sa kanë mbështetje edhe familjet e këtyre punëtorëve, qofë nga institucionet e vendit apo nga ndonjë organizata apo sindikat? Institucionet e vendit, organizatat dhe sindikatat dhe kompanitë e sigurisë bëjnë zero, asgjë. Po e vetmja ndihmë që ju delet ndihmë në sektorin e ndërtimtarisë, familjeve dhe fëmijëve të ndjerëve ose bashkëshortëve të tyre janë drejt për drejt kompanitë e sigurisë, të cilët bien dakord, që thashë edhe më herët, t'ia lidhin një pagë minimale për fëmijët e tyre dhe bashkëshortën, ose eventualisht ta kompenzojnë me një shumë të konsiderueshme për arsye që të mund familja të mbijetojë gjë në një moment të caktuar. Ndërsa sektori sa i përket shtetit dhe kompanive sigurime dhe shoqatave, unë mendoj që kanë bo pak, po bëjnë pak dhe nuk janë të bo asgjë. Janë zero. I konsiderojnë me notën zero. Zotëri Sefa, i pra kemi parë gjatë këtyre ditëve në shumë prej